Mirë, kemi ndjekur një pjesë të fjalëve të disa prej eksponentëve më të lartë të Partisë Demokratike, më së fundi edhe të ish-kryeministrit Sali Berisha, ku si qishte edhe parë lajmëruar, ai fjalën e tij do ta mbante online nëpërmjet teknologjisë përpara protestuesve për shkak të masës së dhënë ndaj tij nga gjykata me arrest shtëpie. Gjithsesi, për të komentuar më shumë këtë protest të sot me të opozitës, me mua tashmë në studio, është bashkuar kryedatori i lajmeve në MCNTV, zoti Leonard Mitro. Zoti Mitro, mirë se erdhe në studio. Mirëmbrëma. Së pari, do doja ta nisja tek pjesëmarrja e qytetarëve në këtë protest. Si u duk përgjatë ditës sotme? Në fakt duket paradoksale që mbas 33 vitesh opozita të dalë në një protest antikomuniste. Pak të nkëshu artikulua nga drejtuesit e opozitës sot. Numrat janë pothuajse të njëjtë me të protestave që kemi parë edhe më parë nga opozita. Nuk është e vështirë që në çdo seksion të Partisë Demokratike në rrethe drejtuesit të mobilizojnë strukturat për të mbledhur në kryeqytet mbështetësit e tyre. Gjithsesi, protesta është pozitive në një pikpamje, sepse është një hap i mirë që opozita të rimarë veten, aq më tepër kur qeveria ose majoranca, si thuash, e ka ngushtuar hapësirën demokratike të opozitës si në parlament, por edhe në institucione. Për qënë, më i drejt për drejt, ma antë këtyre protestave që normalisht ju thatë që është gjë e mirë që zhvillohen, a do të mundet opozita të rrëzojë ramën nga pushteti? Të paktën siç pretendojnë eksponentët e lartë të Partisë Demokratike? Për të rrëzuar një qeveri, nevojitet më shumë se kaq. Nevojitet njerëz të rinj, nevojitet ide të reja, nevojitet më shumë besim të opozita, nevojitet po ashtu frym opozitare. A i kemi të gjithë këto element sot në mënyrë që të besojmë dhe të shpresojmë se opozita do të përmbys si që cilëson regjimin autokratik të zotit Rama. Jam skeptik për këtë dhe i rezervuar të them që një opozit në të tillë numra, me të tillë protagonist, le të themi, mund t'i arrijë që në një kohë të shpejt të sjellë ndryshimin që ndoshta shumë qytetarë e presin, por që duket i largët. Pra, sipas jush, është e domosdoshme një frymë e re në Partinë Demokratike për të sjellë ndryshimin? Po sigurisht. Duke larguar pra kastën e vjetër? Po sigurisht, kjo duhet kishte ndodhur vite më parë. Kishte një shans shumë të mirë opozita që ta rimodelonte veten me shpallin në ngratat të zotit Berisha, por edhe me herët. Me gjitha të situash u zgjodh një rrug kompromisi, dhe sot shikojmë Sali Berishën të etiketuar, apo të prezentuar si një të burgosur politik. Ka realisht ngre pikpyetje të mëdha për idet që ka opozita për të rifreskuar veten e saj dhe për të sjellë në krye njerëz që me të vërtet do të bëjnë diferencën dhe do të arrinë të bindin shoqërinë, se plani i opozitës, programi i saj do të jetë shumë herë më demokratik dhe shumë herë më në funksion të mirëqenies së shoqërisë se sa qeverisja aktuale. Zoti Mitro, keni një opinion në lidhje me mungesën e zotit Meta dhe zonjës Kryemadhi në protest? Ba, kjo mund tjetë një zgjedhje taktike, le të themi, e organizatorve të opozitës për të mënjanuar, si të thuash, Partinë e Lirisë, e cila mund të ketë kryuar kosto në opozitë, edhe pse ka qenë ajo që ka bërë beteja shumë herë më të fuqishme, ose më të forta, ose më konkrete, le të themi, ka shi qeverisë se sa kjo Partia Demokratike në thonjza e madhe. Dhe si mendoni më konkretisht, se si do të vejoj kjo aksion i opozitës, a do të shtrihet edhe në qytetet tjera? Kjo në varësi të agendës dhe të planit që ka opozita, po nga fjalimet që dëgjuam sot nga drejtues të opozitës,
Nga sot fillon një lëvizje që duhet si pas tyre të finalizohet me rëzimin e qeveris aktuale. Thënë kjo, në qofse do të ketë protesta në gjitha qytetet, sërisht mund të krijoj një lloj tensioni politik, po themi dhe stres për qeverin, por nuk besoj se këto lëvizje janë të mjaftueshme për të vënë për shpatulla mas muri Zotin Rama. Ajo çka ndoshta mund të duket si pozitive në protestën e sotme, janë disa mesazhe që u dhanë, kryesisht ngjitja në podium e sekretarit, më falni, e kreut të grupit parlamentar të Zotit Bardhi, mund të parathot një transfuzion në atë që quhet Partia Demokratike e së Ardhmes. Megjithatë, prap treguesit janë se opozita vijon të jetë hermetike, vijon të jetë mbërthyer mbas ish liderit historik të saj, çka me shumë gjas do të vazhdoj të lër opozitën dhe Partinë Demokratike në numra të tillë që nuk kërcënojnë në asnjë formë pushtetin aktual dhe për më tepër madje edhe mund të kurrin më tej. Zoti Mitro, në opinionin tim, paraq sa i pash kësaj proteste, më lind një pyetje. Kjo protest po zhvillohet për t'i hequr statusin e të burgosurit politik Sali Berishës, apo për të rrëzuar Ramën nga pushteti? Në qoftë se nga sot e tutje, elektorati i opozitës do të bashkohet, le të themi. Pra, duket se vëmendja është përqendruar më shumë tek Zoti Berisha. Në qoftë se do të masifizohet lëvizja e opozitës nga sot e tutje, me fabulën që kryetari ose lideri i opozitës është një burgosur politik, atëherë kjo mund t'i jap pikë, le të themi, gjithë këtij fokusi ose plani për ta trajtuar ish kryeministrin Sali Berisha si një të burgosur politik. Por në qoftë se qoftë edhe kjo frym që u tregua sot do të fiket, përsëri do të tregoj që kjo nuk është mënyra e dur për të krijuar një opozitë që do të mund të vinë nesër në pushtet. Shpresat e mëdha ndoshta në këtë moment janë tek SPAK-u, tek mënyra se si ky institucion do të veproj mbi të themi ish kasën e vjetër politike ose ata që quhen balozët e politikës, siç rëndom i etiketojmë. Në qoftë se SPAK-u do të veproj pa ndikime dhe do të bëj punën e vet ashtu siç duhet, me gjas jo vetëm Zoti Berisha, po edhe drejtues të tjerë që sot kanë pushtet, do t'i lënë vendin brezave të rinë në politik dhe një Shqipërie më demokratike, më cilësore dhe më europiane, duhet të themi. Edhe diçka të fundit, nuk e di është ironi e fatit apo jo, por në të njëjtën kohë kur opozita po zhvillon protestën, kryeministri Edi Rama në takimin me Erdogan firmos marrëveshje bashkëpunimi. Rastësi ose jo, të dyja ngjarjet dëshmojnë Shqipërinë e sotme. Shqipërinë e sotme me një opozit disi të pa besueshme, të pa fuqishme, por edhe të vënë, si të thuash, në diktatin e një qeverisje që mund të bëj çfarë të doj me kartonet që ka në parlament, me rrjeshtimin autokratik të një partije që i thot po gjithçkaje, dhe që në fund të fundit hetimet e deri tanishme të drejtësisë kanë treguar dhe kanë provuar se duart e kësaj qeverie në parat publike kanë qenë dhe ndoshta janë të futura edhe më thellë. Vajtja e Zotit Rama në Ankara për të shpalosur një bashkëpunim strategjik dhe partneritet të fortë me Turqinë, ndoshta na jep një mesazh që Shqipëria po mban një kurs anti-europian, mbaj parasysh këtu
vizitën e fundit të ministrit jashtëm turk Fidan Akan, kërkesa që ai bëri deklaratat për dobimin sa më shpejt të gjithë gjylenistëve dhe për më tepër edhe përplasjen me krerët e komunitetit musliman shqiptar. Kështu që do të presim dhe do të shohim se sa fluska e Stambollit, le të themi, do përkthehet në një Shqipëri akoma dhe më të identifikuar si satelit i Turqisë në rajon. Dhe zërat e para kanë filluar të ndihen edhe tek fqinjët tan dhe se sa opozita do tjetë e gatshme që ta kthej timonin nga ky kurs drejt një Shqipërie që e bashkon me vlerat perëndimore dhe me partneritetin me NATO-n dhe faktorët të tjere euroatlantik. Zot Dimitru, unë të falenderoj që ishe në studio. Faleminderit.